Është kundra ligjit shqiptar dhe është kundra UNESCO-s. UNESCO nuk toleron ndërhyrje të tilla, kërkon parashtrim politikash dhe UNESCO me siguri do kërkon të kundërtohet kush është ekspertiza arkeologike. Se nuk ka në Shqipëri, nuk ka asnjë arkeolog të mirë fill që thotë po bën mirë. I thonë të gjithë po bën keq, po për ato ka rëndësi që të shkojë ujë i mbar Mirela Kumbaros. Në vend që të kuptoj zonja Kumbaro që po i themi, nuk kemi gjë me atë që do t'japish ti. Sa e ministre, jepi çfarë të duash, jepi a kujt duash, po mos e jep aty. Donë edhe mos e zbukuro se do thën njerëz që të han saçiçat e tua, ty mosëra nuk kam. Edhe kjo është një turp që kanë bërë, që nuk që gënjen. Edhe që drejtori i UNESCO-s nuk di gjë, unë besoj që ajo duhet t'japi, duhet zhduket nga skena politike, t'japi dorëheqjen dhe t'ikë.